Përshëndetje shikues të nderuar, edhe me një emision të realizuar në teren, më saktimi në Spitalin Klinik të Tetovës, në repartin e diagnostikës erdhëm këtu për të parë jo vetëm si funksionon ky repart, nga se tashmë e dini se disa herë emisioni Provita ka ardhur në Spitalin Klinik të Tetovës për të marrë intervista nga mjek të ndryshëm të fushave të ndryshme, por sonte do të keni mundësi të mësoni se cili aparat për cilat smundje është ose diagnostikimi i smundjeve të ndryshme, varësisht se në dhe për çfarë aparati bëhet të fjalë. Ne shpesh si laik i ngatrojmë se duhet rezonancë magnetike, duhet kompjuter tomografik, apo ndoshta e gjithë kjo mund të kalon vetëm me një ndërhyrje ose të mësak me një kontrol me EHOZ. Por për këtu dhe për këto detaje është doktor Argent Imeri, subspecialist i radiologjisë. Doktor, faleminderit që ndatë kohë. Si të gjerë mirë se kemi ardhë, në repartin e më shërbis diagnostike, apo që që njëtë radiologjisë, spitalit klinikë të dorë. Po, doktor, duke u bazuar në faktin se shpeshherë qytetarët disi insistojnë që të nënshtrohen kontrollës për diagnostikim, ndoshta për ndonjë smundje më të rëndë, kështu me radhë, insistojmë që të hymë në rezonancë magnetike, shpeshherë kompjuter tomografik, duke i anashkaluar ato mënyra diagnostikimit që ndoshta janë edhe më të lehta edhe më pak të dëmshme. Pra, nëse mirë po shprehem, do doja dhe me thënë një emision të ja kushtojmë mënyrës e diagnostikimit të smundjeve të ndryshme edhe rolit të mënyrave të diagnostikimit, mos themi aparateve, se cili aparat, për qëfar smundje është, cilën smundje, me qëfar aparati duhet të diagnostikojmë, e kështu me radhë, por normal, do filloj edhe me atë dhe do theksoj se dhe vetë jam laiken këtë fush dhe këtë drejtim, dhe ndoshta edhe unë vetë mund të gaboj ndo njëherë dhe nuk di se për cilat smundje mjeku jep udhëzim për të incizuar ndo një pacient qoftë rezonancë magnetike, apo si. Si ju do i komentoni gjitha këto qështje për cilat besoj se e keni të qartë ose më kuptuat se për qëfar duat flasim sot? Pyetja shumë e qëllimshme, do të thënë jo që është e pa qartë për popullatën laike, për ndo njerë edhe për profesionistët shëndetësorë, se ajo si të shtreti cili aparat ose ashtu që në qënë cilin modalitet diagnostik dhe vëndohet në funksion në përdorim për një diagnostik dhe thonë të caktume. Zakonisht kjo duhet përcaktohet nga klinicisti cili e udhëzon në pacientin dhe në koordinim dhe në bashkëpunim edhe me radiologun. Këtu në qendrën në repartin e diagnostikës imazhurike, ose radiologjisë të Spitalit Klinik të Tetovë, më thënë ne posedojmë ba aparaturat ma modern, do kësha thënë, të kohës duke fillu prej atje në fillim që e kemi tomografinë e kompjuterizume, bëmë për momentin ku jemi, do thënë, në rezonancën magnetike, kemi ultratingullin e kon që një ndryshe edhe mamografinë. Të gjitha nga këto, gjithë të modalitetin, më thënë, i ka nga, do thoja, edhe përparsi, por edhe mangësit, avantajët dhe dizavantajët e tyre. Tomografia e kompjuterizume është një metod diagnostike ku ne përdorim, më thënë, rezatin ionizuës, reze X, për të fitu imazhe në prerje në mbrendi të organizmit të njeriu. Pra, edhe këtë mjeku që udhëzon pacientin, pra duhet në shkruaj se qëfar incizimi duhet ati duke patur parasysh, me thonë, edhe gjendjen e përgjithshme të pacientit. Dhe se sa të dhënat diagnostike që i me vëjitën aty mjekut ajar, si jetojnë, me thonë, dozën e rezatimit të cilën duhet e ekspozojnë pacientin dhe në këtë rast, me thonë, edhe në bashkëmirë matë të vendosin me qëfar modalitetit të mund të incizohet. Tomografia e kompjuterizume si qëta që është përdore e zëtimi unizuës dhe aparatin me që kemi është, pra nuk e thashe asisht që është në ndërma modernët, është CT me 64 slajsa që nëmë kuptonë se me një rëtullin të gjypit rëngjenit
që bën rreth trupit të pacientit, ndërsa ajo është në atgjend në brendinë e aparatit, njëkohësisht, do të them, pasi ka 64 vargje të detektorëve, bëhen 64 premje të asaj pjese të caktuar. Dhe ndërsa pacienti avanson në brendi, do të them, kjo vazhdon të rrotullohet. Kjo është e rëndësishme, kjo numri mati slicer i prerja është e rëndësishme si në mos për shumë kur bëjmë incizime të organeve që janë në lëvizit vazhdushme. Për të disa, kur bëjmë incizim të kranorit në shumë letë në të thejë pacientit të ambaj e firmarë dhe të bëjmë incizime, dhe këtë mund të realizojmë edhe me teknika, me aparaturë, me numër ma të vogël të prerjeve. Po, është shumë e vështirë nëse ne duhet të bëjmë një incizim ma të avansu, si që temi të zemrës, ku nuk kemë mundësi të themi shi ndalje zemrën ca sekonda. Po. Në këtë rast, dhe më thënë, me këtë aparaturë që të posedojmë, dhe më thënë, mund të bëjmë edhe incizime të këti lojë. Pra, tomografia e këmë të vizume, incizim të zëtjatë shumë, është shkurt, ko? Është shumë e përshtashme për pacientit të cilët janë në gjinje të vështirë shëmetsore, pasi për një kohë të shkurt, më thënë, dojë bëjmë incizimit. Kemi definime shumë të mirë të strukturave arim të kemi me tomografinë e kompjuterizume. Pra edhe është shumë e përshtashme për rastet urgjente në neuroradiologji, si që është sulmi në trumë, për traumat, pra është një ndër metodat e para diagnostike që të këshim afliku të pacientët. Mund të përdorim dhe kontraste ndryshme, më thënë të cilët mund të jenë kontrast oral, mund të jenë kontraste intravenoze, dhe në rastet tjera, imazhet që i fitojnë me tomografi kompjuterizume janë zakonisht në rrafshin transversal, më thënë, edhe po, ma ndej ne kemi mundësi me atë që na mundëson teknologjia digitale që të bëjmë edhe post-procesim të imazheve dhe të njëta të paraqesim edhe në rrafshin tjera, në rrafshin sagital, në rrafshin frontal, të bëjmë rekonstruim tridimensional, më thënë, të strukturave. Kret këto janë në rregull, doktor, por disi ne po i ngatrojmë këto gjëra dhe besojmë apo jo, nuk dim, domethënë, se cila smundje, cili aparati diagnostikon. Domethënë, ndoshta kemi kokdhimbje, kërkojmë rezonancë magnetike, ose ndoshta kemi probleme me qafë, kërkojmë rezonancë magnetike. Domethënë, këtu desha domethënë që ose synimi i këtij emisioni të sonte më është përveç rëndësisë së leximit të imazheve, se teknika është diçka tjetër. Tekniku që i realizon këto incizime është apo jo tekniku që duhet të jetë edhe i edukuar edhe gjithçka. Po kur i lexojmë mesazhet, është problem në veti, se varësisht edhe çfarë shohim. Do thotë për cilat smundje më tepër, domethënë mjekët duhet na udhëzojnë në rezonancë magnetike e për cilat në kompjuter tomografi. Te diku ni sqaruat. Unë dhe thëja që pacienti nuk duhet të lodhët shumë atë se që duhet të bëj ajë qëfar incizimi, se realisht incizimi nuk i duhet pacientit, i duhet mjeku i cili e trajton pacientit, dhe në këtë rast dhe është mjeku ajë cili do të vendosë, dhe thënë, se qëfar incizimi duhet bërë, pasi ajë incizim i duhet ati për të ardhë në diagnozën e eksaktumën, dhe cilë ne mendojnë që, dhe thënë, dhona tjera laboratoria të shkojnë në të drejtim. Që në këtë rrasë, në të pacientit duhet të drejtohet me simptome dhe shqetsime që ka të mjeku anë. Dhe nëse bëhet fjallë për diçka që nuk mund të zgjidhet në nivel të mjeku të anë, ajë të vazhdojnë të specialisti, po. I cili në bashkë të, në thonë, examinimeve klinike që dhe i bëjë, ose laboratorit dhe krejtë ato, anamnezën e gjitha, do vendosë për një incizim. A keni dhe gjundë njerë për kolegëve të juaj se pacientët i sistojnë? Edhe pse ndoshta që t'jenë sigur, t'jenë më të qetë, që të bëjnë një incizim më të thellë, i bie ashtu? Ne ballafaqohemi shumë në raste të tilla, po kjo në shpinë atë që të gabojmë shpesh për arsye se i bëjmë një shërbim që realisht nuk i nevojit të pacientit. Thëmë, pra të duhet të ndiqet që rekomendojmë gjithë bon kjo rrugë. Thëmë, të duhet për një për të namë të specialistit, që akumë se aje është aje person të i cilit do të thehet, do të thehet pacienti dhe i cili dojë e trajtoj, se ne kemi shumë raste që t'il pacient që ka nartë, që ka insistu, që edhe specialisti thotë se me insistim dhe atyre, nuk vinë edhe t'i marrë rezultatet, se me dojë që këtë ka qenë me bojnë që t'i në shumë shpi rratë që e ka bojnë. Për kemi edhe raste, doktor, kur i zgjatim, do me thënë analizat
presim kohë dhe pastaj kur më veç vim në këto metodat sofistikuara të diagnozës, është pak si vonë. Edhe këto raste i kemi. Pa mirë, ka dhe ekziston e lista e pritjeve që pritet, tu në sistemi të këne që të jetë minimum e që të samë shumë më sketë lista gjatë të pritjes, që më varet dhe të kapacitetit që ka në kuadrë të trajnum të edukum një një qendër spitalore, gjithashtu më varet edhe prej aparaturës më thanë që posë e donë. Po, mendoj që këto janë shumë ma shkurë të këto kohet pritjes se sa ma përpara. Kjo është bindja ime. Dhe po të kthejnë nga të se cila dhe ishte përparësia e këtyre metodave, apo cila dhe ishte më mirë, thash prakë përsi dhe caktëri klinicisti, dhe mund të flasin vetëm si modalitetet diagnostike këto dhe për çfarë janë më të preferuara, mm-hmm. për çfarë. Po kjo edhe ishte qëllimi, po. Ne ndihmojmë domethënë për si thash për rastet urgjente, tomografia e kompjuterizuar, më thonë si që ishë nga trauma, si më në trumë, më thonë dhe ishte maj preferume, në krasi me rezonancën e magnetike, për atë shqyre se një pacient në i gjenje traumë të shëndetësore nuk mund ta ta duroj edhe po, po. Ta me një tunel, ashtu si duroj. Që forma edhe të rinjë një gjysë ore. Gjithmonë do kisha rekomandu që gjërat të cilët mund të zgjidhen, problemet të cilët mund të zgjidhen me modalitetet diagnostike me më pak rezatim, si ku që është edhe EHO-ja u tratimit, mm-hmm. që ajo tjetë pasionë metoda edhe më të lira, ma shumë në dispozicion, ma letë dispozicion, më shumë edhe një u tratim lukarë, një kuam, mm-hmm. një mund, pra të përdore këto, që një farë mënyre të një ajapin një kahezim, se duhet apo jo, po. Metoda ma të avasume, dhe të cilat dhe ndoshta edhe do e nështonë një rezatim më shtes pacientin. Rezonanca magnetike pra punon në një parim krejt tjetër, nëse më lejo atë është po, gjithse si... prej tomografisë kompjuterizume, pra nuk ka rezatim ionizues, nuk punon me reze X, kjo është e përpunjën dhe përparësit të asaj, se pacienti nuk dojnë në shtrojët dhe zatimit, është e përstashme që të mund të incizojnë këthemi edhe edhe fmi, edhe gra, shtatë zona, edhe po, dhe me thënë, gjithmonë edhe këtu duhet të ketë një indikacion caktum për ta bërë një incizim këtil, kundër indikohet në të raste të ato pacientë të cilët kanë implante metalike mërënda në trup, që është një pacemaker ose që kanë klipsa të ndryshme për aneurizma në trumë edhe ashtu, pasi në këtë rast pacienti është në shtu me një fusht madhe magnetike. Rezonanca magnetike në ebë një definim të më thonë të qartë, shumë matë mirë të më thonë të strukturave të indeve të buta. Po për shembull nuk këtu ka mangësi të saj se në fazën akute nuk mund të ndoshta ta detektojmë hemorragjinë në trup, pra të preferojmë kompjuterit të mëdhtë. Kalcifikate dhe ndryshme, do të thonë nuk është metoda aq sensitive për të detektuar ato. Nuk dhe ishte, do të thonë, shumë metode e ndjeshme për me detektu frakturat e ndryshme, pasi korteksi këtu do del si zi edhe me ngjyrë të hiposinjalin, me ngjyrë të zezë dhe vjet, fyrjes është gjithashtu e zezë, nuk arrin të definohen të detajet, pra si cilën nga metodat i ka ato avantajët dhe dezavantajët e veta. Kemi kabinetet e rentgenit, filmat apo jo, imazhet, cilat shpesh mund t'i marrim edhe ne edhe i shohim, gjoja se po analizojmë diçka, në cilat raste përdorën këto dhe sa ato mund t'jenë sakta? E që flet, që flis një u, faktisht flet për një teknologi analoge, dhe më thënë të punës në teknologi. Po, i praktikojmë. Me filma, ashtu me. Mendoj që është në redukim e sipër, në shumë vende, dhe ajo që shkohet në botën moderne është shkohet në atë me të jetë departamentet të jenë filmless, dhe thonë pa filma, që të mundësohet një rrujtje më adekuate i imazheve me teknologjinë digitale, me thonë në databaza të rrugën në dhënët, se ne posedojmë, për parti vinjoni ka, me thonë, edhe aparatën e rëndimit që e kemi në urgjensë, është me thonë digital,
takimi nuk përdorim për thonë filma, përveç në raste të ndonjë defekti eventuale se diçka që detyrohemi të vendojmë kasetën me filma ose ashtu. Po për të cilën thonë përdoret teknologjia digjitale, e cila na mundson që ta nënshkruajmë një zakon më të vogël pacientin. Pasi nëse punon me teknologjia analoge është ngjashëm si për ato aparatet fotografik përpara që kanë qenë me film. Ti e bën atë fotografi, për çfarë fotografia duhesh me përsëritje edhe një herë. Prezatimi, po. Po. Po ti këtu kur do e përsëristish fotografinë edhe një herë, nuk kupton që e ke nënshtruar një dozë më të madhe prezatimi, që një prezatim dy fish pacientin nëse nuk thonë incizimi nuk ka vlera optimale diagnostike në atë rast, më thonë detyron me përsërit. Për dhe sa djetë këto gjëra ne mund t'i shmangim me teknologjinë digitale. Pra mund në post-procesim të regulohet të kontrasti dhe të bëhet vizualizim më i mirë i strukturave të cilat nuk do i kishim mundësin që të... A tërësysh qëroni faktin që akoma përdoren, doktor, në poliklinikat e vendit, në përgjësin, në shpitalet... Da, mas shumë t'i shpaku i mungesës të teknologjisë digitale. Pasi teknologjia digitale ka, si ta shka, ato avantajet e vetë, edhe nuk mund të numëroj të një vërtet një avantaj të teknologjisë analoge në kësaj digitale. Nikola, të nëzëm për shemëll për të konfirmuar një bronkjet apo një problem me mushkrit, shpesher incizojmë këtë metodën më të vjetër, analoge, si që thoni jo. Mirë, që mos na dëgjojnë pastaj popullata, askush nuk do pranoj, ja, nuk do dëgjon mjekun. Jemi thjesht një emision informativ, këshill dhënës e kështu me radhë. Sqarime. Me teknologji digitale do të ndej apo në CD, dhe shumë që na jepet CD-ja. Ku do të thonë, gjithashtu janë të rrujtë me dhe në databazën e spitalit, keni dhe mund të rrujtë me një kohë ma të gjatë, sa një film që e ke lëshu e ke dhonë pacientit dhe nuk është rrujtë në kushtë adekuatë dhe të mëtohat i mazhe dhe pas disa vjetë dhe për të ferë, nuk ka dherë diagnostike. Për dhe sa këtu kemi mundësin të krasojnë një qizimet ma të vjetra për kur e egzistojnë të në atë bazën e në tanave, edhe ti krasën, që ndë njerë në radiologjia shumë rëndësishëm dhe me thonë si temi maj vlepëshëm është një qizimi në kjetër, si sa i riu. Me thonë ki duke një paradoks, po është e vërtet, pasi nësi në ndryshim, ne vërrejmë një qizim para 10 vjetëve, edhe një ki persiston në një qizim në ri, në atë rast ne nuk do e qonë pacientin në procedurat pa nevojshme, temi biopsia, ashtu pasi do ishim të sigurt në natyrën benigne të ndryshimit që në shumë, asë në tjetë gjithë ka përzistu, pa më dëndu dhe më thonë shëndetin e pacientit. Doktor, kemi edhe një aparat tjetër që është ka që përfolur kohën e fundit, në barë vendin kemi kontrolimet mamografike. Si komentoni këto, sa janë ato cakta, sa janë qarta dhe në fakt sa janë domosdoshme, si domos për femra në bimoshën 25 vjeqë? Që dikur vetëm gjinjët i keni kontroluar vetëm me ultrazë, nëse nuk ka voj? Mirë, me thonë varet për qenës, për qenës ndryshme, është kontroluar vetëm ultrazë, këtëj. Pra ultrazërit dhe mamografia janë... A dalojnë në diçka gjatë diagnostikimit, doktor? Dalojnë në një edhe në farinjë se si fitoni mazhet. Mamografia është metodë diagnostike, radiografike që përdorë rezatim jonizuës, përdorë rezë X për me fitu i mazhet. Edhe zakonisht në qizimi i gjirit bëhet në dy projekcione, më thënë gjini vëndohet në via detektorin, ku do... Po edhe shtypët pas daj, po. ...i dhe trast, ok, bëhet kompresion i gjirit, dhe bëhet në projekcion i nalit poshtë. Po të shumë këtë rast, ne do kemi përmullim të gjitha struktura, për e të që e më kjesën mësë të citrëve, dhe në ato më poshtë, të gjitha do dalin me një imaj dy dimensional. Për nëse shumë në lezion, në ndryshim që në duke të ndryshim, në gjithë sësi në këtë rast, ne mund, si pas të imajët, të themi që ndryshimi është pjesë të jashtë në gjithë, ose të breqë, nuk mund të adim se a ka qenë nalt ose poshtë. Pa dhe të tonë në bëdhe një imajës prej anësh, që një si medio lateral oblik, të me thonë, i pjerët në të kuptim, dhe ajë pra ajë në ndimon që ne të kryojmë në kokën tonë, në thëtë imajëshin në trodimenzionar të ndryshimi, pasi herë me pare pamë që qenë kam pjesët të jashme, të një kërdovem edhe imajën për jashme, dëshon që qenë kam nalt ose poshtë, në thëmë, dhe të lokalizëm, në thëmë, sakë ndryshimi. Mamografia është
metod e par që thonë diagnostike që rekomandohet nga organizatet referente pikërisht të, të grumoshet mbi 20 vjet. Kure kemi pikun më të lartë të më thonë të paraqitjes e kancerit në gjinë dhe kur priti që densia e gjirit është ma e vogë në krasim dhe moshat e reja, pasi nëse kemi për një gjinë që është ma i dendur, më thonë ka ma shumë gjallë në qungshti, sensitiviteti i mamografisë si metodë diagnostike, të më thonë, bie dukshëm. Po, asë njerë nuk kanë arritur që temi ultrazori të zavëncoj këtësish mamografi dhe anësia. Ose... Janë dy metoda komplementare që e plecojnë njëna tjetër. Do me thonë, diçka tjetër shifet përmes ultrazorit ose EHOS, diçka tjetër, apo jo, ashtu i bie? Ultrazori që përdor ultratingun, EHON, atje honën që po ta shpite për një tingull jo dhe ato që ne mund të kapim me aparatin tonë të mëgjim, po pite për një tingull që është i frekvencave të larta, se mbi 20.000 Hz, ne dëgjojmë tingull të 20.000 Hz, pra kjo është një tingull në frekvencë shumë të lartë, ne nuk arrim të dëgjojmë ato, po dhe i cili kryohet përdohet në atë sondën që e përdorim ne, dhe e njëta është ajo e cila i pranon, dhe me thonë, atë tingull të përthyrë, të përdojnë dhe për strukturat e ndryshme. Me ultratingu, ne mund t'i fitojnë imazhet në gjitha prerjet e mundshme. Pra disa këtu kishim përmbullim të gjitha strukturave me një fotografi dy-dimensionale, ne tani shkojmë bëjmë prerje. Edhe nëse atje shojmë diçka dyshim të mamografi, dhe në veçantë nëse bëhet fjalë për një gjinë më dendur, këtu kemi mundësi ta shohim në prerje se çka është sakt, a bëhet fjalë për një ndryshim për një cist, thjesht, apo një ndryshim solid, apo një tumor tjetër që është një dyshim që ka nevojë për evaluim të më të tjeshëm, domethënë. Por definitivisht pajtohem se mjeku është ai i cili duhet vendosë se për cilën metodë duhet dërgohet pacienti, jo pacienti të insiston definitivisht. Që e kemi disi disa personi, doktor, e kemi të me thënë atë parangjinjë se ja, tani une, për të qene sigur që jam shëndoshe mirë, dhe futem do shkoj komplet trupin do e incizoj në rezonancë magnetike dhe do e di se nuk jam i smurë për shemëll, nuk jam i smurë nga ndë një smundje malinje kështu me rase, dhe kjo po bëhet këtë ditëve të fundit. Ma dje dhe privat shkojnë, për shemëll vetëm të jenë të qetë. Në të mirën e pacientit do ishte që të fillohet kjo rrugë që përdojnë, para një po amë specialisti. Për arsye se edhe incizimi që bëjmë, në qofë me rezonansë magnetike, protokolli incizimit dizajnohet në basë taj se qka kërkohet. Nëse ne bëjmë një incizim trunit për të kërku një shkaktar të epilepsis të pacienti, ka një protokoll të veçantë. Nëse nuk është një si me një incizim normal trunit që presim që farë dhe që ndryshime të dhe mund t'i huqim disa ndryshime që mund t'jen të rëndësishme, të cilë mund t'jen shkaktar të simptomi që i ka pacienti, vetëm për arsye se nuk e kemi bërë me protokoll adekuat. Nuk më jafton, do me thonë, vetëm të kesh përdorë metodologjinë ma të shtrejnë të diagnostike. Nëse ti se a keni një vli, një fraktur, një tasaritje, një kocke, do e huqish me rezonansë magnetike. Dhe do e diagnostikojsh me një metodë tjetër, ndoshta me një grafik thjesht, që është shumë ma e lirë, që të nështron ma pak rezatim për shumë përdojnë për CT-s, po ati dhe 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 të diagnozën e sakë. Pra, është specialisti i lëmis, aj që i din përparësi të kësaj dhe... Roli teknikut gjatë incizimeve, se mund ndodhin që edhe incizimet mos janë cakta, nuk di pse, ju e dini shumë mirë, ma mërmenja që edhe e keni parë ndë njerë, që nuk është incizimi cilësorë, ose keni lexuar, do me thonë, do një gabim të ndonjë mjeku tjetër që gjoja se ka parë diçka. Është edhe trishtim për pacientin kur gjithë kush e lexon imazhin dhe rezultatet kur i kumtojnë, përderisa merr dytin mendim, tretin mendim, dhe më në fund del që dikundi është gabimi, është me rëndësi apo jo, edhe mënyra e incizimit, dora e teknikut. Roli teknologjit është shumë e rëndësishëm, pasi ne kemi gjithë të me edukim, do më thonë, të lartë, dhe teknologë, do më thonë, në fakultet. Nuk po flasë vetëm për ju, konkretisht klinikën e juaj, doktor spitalin e juaj, për përgjithësimi... është shumë e rëndësishëm dhe bashkëpunimi, do më thonë, të bashkëpunojnë nga ata që dizajnojnë sakt një protokoll me cilin do bëhet për incizimi i pacientit, dhe gjithë se si, do më thonë, ka rëndësi se ke një incizim që ka vlerë diagnostik, apo ke një që nuk shërbën për gjanë, do më thonë, dhe duhet eventualisht përsëritet dhe ndoshta të nështrohet pacientin në rrezatim shtesë.
apo unghie, edhe në kohë për pacientë, dhe ashtu nësë diqka gjëja duhet përsëritjes, dhe se neve nuk një mjaftojnë ato për përpëndu diagnozë, ose nuk është kap krejta ja pjesë, dhe me thone, e trupit njeri të cilë nevojitet, dhe me thone, pra gjithë sesi, po ne me dhe që këto na, mund të themi njeri që i kemi reduku në minimum të unë shpëto probleme në spitalit. Po mirë, ku si e sharoni bashkëpunimin me pacientët? Nuk është lehtë për se cilin të futet në një aparat të këtidh, dëgjoj zhurmë, qëndroj qetë, gjysëmore, mund të kapë stresi, fobia, mund të dërprerët në gjysë. Në veç antim që probleme kemi me incizime që për me rezonansë magnetike, pasi është... Qëfar këshillon e këtë drejti? Më thënë, është një loj incizimi që pacientët të cilat kanë klaustrofobi, dhe më thënë, kanë frikë nga psiat e mbyllura, dhe nuk mund të apërbove. Dhe në këtë rast e shumë pak në bëllë, më thënë, atë rast e ka një pa i si ndorë që në alarmon dhe vese në mund të përbalon incizime dhe që kërkon të ndërpresi incizime, dhe të rrasë ndërpritët, dhe me thonë incizime. Pra si si në mund të... Atër si apo një zgjidhen pacientit për të diagnostikuar problemin e ti? Me thonë, në atë rrasë të... Besi që në në thonë që duhet mërën parasysh pare se të unësohet pacientit për atë incizim, të mje ku që e unëzohet duhet i tine, dhe me thonë të apyrese ata, duhet të jasërën pak metodën diagnostike. Atë e eventualisht mundoni të kompenzojnë një metodë tjetër të vinë të këtë një të diagnozë me me tjera me duhet, nështë me me CT, nështë me... Po, e dini edhe ju, doktor, se shpesher edhe fëmijët fatkesisht duhet të nështrojnë këtyre mënyrave të diagnostikimit, ata janë një kategori e veçantë, si duhet, qëfar duhet din prinderit, mjekët, tekniku, ju, ne, të gjithë, si të veprojmë këto raste? Dhe me thënë, fëmijët janë ata që duhet jemi matë kujdeshëm, për arsye se kur punojmë me një modalitet diagnostik që ka rrezatim, ka të madh, më thonë, mundësia që efektet anësore prej këtij rrezatimi të manifestohen në jetë, të fëmiju janë shumë më të larta për dallim se të një person në një moshë të shtimë ose një rritur. Pse them këtë, se më thënë, efekti i domshëm i lezio X është kumulativ, dhe më thënë doza që e marrin e një incizu tash, pa mbitin e ardhshëm, një incizu... E që ka ndodhë me organizmin tonë, nëse atë shpesh për shemëll? Pa, mund të vjenë të ndryshime ndryshme dhe të shkaktojnë dhe së mundje malinge, dhe më thënë të nëmtime të atë në arës, dhe më thënë, edhe kështu që efektet, dhe më thënë, dhe jenë me pasojat randa për shëndetin e njëri. Dhe si të tëmë këto efekte, anë sonë e zakonisht nuk manifestohen dhe njërë, dhe nuk mund të përrejmë. Ti ke harru që nështë apaj 30 vjetë dhe ke bërë një incizim, dhe qëka dhe shatë të nëmë, të mund manifestohen pas një periude të gjatë kohore, si të mështë të fmi të datë po. Dhe mundësia që një 70 vjeqarë të jetoj 30 vjetë dhe për ti u balfaqim me këto e shumë e vogër, për dalim prej një fmi u. A i gjithë se si pritët, me thamë për shkolia që a i jetoj aqë pa është më e madhe, dhe nuk të duhet të themi për paka shumë, më thonë, pa një indikacion të fort, më thonë, duhet matë edhe se a vërtet duhet ndimon të aqë shumë këti pacienti, këti fëmiju të bëhat këti incizim, dhe a është gjenja ti, a është, se me thonë, me kërcënim për jetën e ti, gjenja momentale, gjithësësi duhet të avëm, dhe nëse nuk është gjithësësi, atër dhe kësha thanë që të gjendën mënyrat e tjera, po, po. Regullë, leximi i imazheve, doktor. Shumë që kanë varet nga radiologu dhe gjithë që kanë, nga se tekniku i incizon, specialisti udhëzon pacientin dhe rezultatet radiologu i kumëtan. Dhe një gabim i ti mund tjetë mjaft me pasoja, sidomos për pacientin, apo thënë më sakt, një leximi i mirë diagnostikon, do me thënë, momentin ose në fazën më të hershme, pa marë parasysh se për çfarë problemi shëndetëzor bëhet fjalë. Letë është edhe më i... nëse mund të shprehem problem më i vogël shëndetësor e deri tek më të problemet më serioze siç janë edhe smundjet malinje. Leximi i imazheve është më rëndësi, doktor. Duhet kohë, nuk di. Kjo përgjithësi në të bërit punës me profesionalizëm, do kisha thënë nga ekziston dhe gjithë profesion. Edhe taj mësu si ati që mëson fëmijet në shkollë, se nëse nuk e bëmë punën e sjellë, pasoj do i shohim, mësi jam me njerë, si kur me rezet x mbas disa vjetëve,
do e shojmë një popull ose një ashtu, edhe ndoshta edhe mediumet, edhe te gjithsesi çdo profesion ka, po por sot po flasim për leximin dhe imazheve për mënyrat e dhënë. Është shumë atë raport edhe tu përfundojmë në fund, fundojmë ulën fund kuriozë fat në formulë. Prandaj po them, është shumë rënd. Do të thënë është në çfarë ka hedhë do vazhdoi trajtimi i pacientit, pa është shumë rënd, si shumë që të dhe vendi lungu këtë rast nuk është person që shef fotografit, nuk është fotografi që shef e interpreton ato, po do kësha thënë që duhet t'jetë një klinicist i vërtet, dhe me thënë duhet t'i marë parasysh edhe rëfanat e ndryshme, edhe analizat e tjera, dhe me thënë, edhe egzaminimet e mëhershme që janë borë parasysh, dhe me thënë, dhe t'jetë në bashkullim, të ngusht me mjekun që e referon pacientit, se shpesh, dhe me thënë, smundjet ndryshme, patologjit ndryshme, mund të manifestohen me ndryshime të ngjashme morfologjike në organizmin e njeriut dhe ne nuk mund me të parën të themi të ndonjë diagnozë të saktë, por ne mund të përshkruajmë ndryshimet që i shohim dhe të themi atë se a janë të dyshimta për diçka në gjendje më të rëndë, a nevojitet të themi të bëjmë biopsi apo dhe një analizë, por nuk është aq edhe thjesht kjo procedurë për me ardhur tani në diagnozën e vërtetë. Doktor, të rëmbullaksojmë këtë emision me këshillat e juaja rreth kësaj teme, do me thënë rëndësisë leximit të imazheve, dallimi mes këtyre gjitha llojeve të aparaturave për diagnostikim që i kemi tashmë edhe në vendin tonë, dhe nga ana tjetër insistimi i pacientëve që urgjentisht dhe me çdo kusht të hyjnë në këto aparatura të sofistikuara, të cilat me të vërtet janë bashkore të sofistikuara, po nga ana tjetër diagnostikojnë ndoshta dhe smundje në fazën fillestare, po nga ana tjetër mund të kenë edhe pasoje. Dhe se di sa si pas ju shë arrita qëllimin e kësaj bisede, ose këtyre pyetjeve. Biseda do e ketë efektin e vetë, dhe veç ati çdo emision që ka për qëllim edukimin e popullatës, mendoj që është i pasur në cilë shumë roli i ti, me thonë që pasi në rritja e vetë i shenësoj popullatës është shumë rëndësishme, dhe në shumë vendet botës shkollë në këtë tim që ato, tjetë sa më i lartë nivelli, po nivelli më i lartë nuk në kupton këtë rast që pacienti insiston me gjitho kushtë për një që si përse të shtash, është mjeku, specialisti, i lëmjesë caktum, ti të cili ajtë pacientit do drejtohet me simptome që ka, i cili vendos qëfar incizimit duhet bëhet, me cilën metodë diagnostike, qëfar protokollet duhet përdore të incizimit, dhe në këtë rast pacienti thjesht do duhet të lëshohet në, ose të gjej mjekun të cilin i besonaj, dhe t'je lejoj ati që të vendosë, dhe me thamë, mojë insistoj gjithë se si atë, është një që për tash ne jemi në botën e informacionit të internetit dhe gjithkush mundohet të hyjë në internet të marrë dhona dhe kjo në të njëherë edhe do kësha thone pengon edhe përkëtëson si të mendo se duhet bëj këtë, duhet bëj atë si mendo se gjitha e që ake lexuar një artikull të shkurtër është këtë që ka duhet dilet për atë smundje, pa nuk është më të nuk është ashtu dhe sikur, ja, kur fluturojmë me aeroplan, pra ne i besojmë pilotit dhe nuk lexojmë manualin e fluturimit për para dhe me ndërëm që, ah, këshim, më gaboj e ti këtu, ja. Nuk do një rasti që ne të mund t'i ndimojmë ati, më thonë, do të thjesht, pacientin ka drejt të zgjedhë mjekun që i beson, dhe kjo është drejt i titim dhe kësha, po mos insistoj se duhet bëhet kjo asa jo, pasi është mjeku të cilë kjo i beson që i din se çka duhet. Eventualisht, doktor, në këtë kontekst, në këtë temë, nëse keni qëfar ju nga këndë vështrimi juaj të shtoni, të më plotësoni, urnoni? Nëse dhe në vështë kisha fërë ndërru për kumën që e kohën, në thamë, në mjekët më barë në rendin, me atë që më mundosh të promovojsh problematika të caktume, dhe me thamë, në shërëtësore, zgjidhje për ato, të ngrejsh vendim e populatës, mendoj që bëjnë punë të madhe. Ajo bëhet bashkë me mjekët, bashkë me ju, bashkë me ekspertët e fushave tjera, nga se, faleminderit, nga se me të vërtet vetë nuk bëjnë këto. Ja, për të realizuar këtë mision dhe për të dëgjuar shikuesit se në cilat raste, cilat aparate ti kërkojmë, ose thënë më sakt, të mos i kërkojmë me gjdo kusht nga mjeku, dhe me thënë duhet ju, ekspertët e fushave të ndryshme, të në ndihmonit të realizojmë këtë emision. Faleminderit, doktor. Faleminderit. Faleminderit.
Ja pra shikues të nderuar, ndoqët edhe këtë emision të realizuar këtu në Tetov me doktor Argent Imerin, subspecialist i radiologjisë, nga i cili besoj se edhe ju patë çfarë të mësoni dhe nëse i zbatoni rekomandimet e ti, besoj se ajo do jetë për të mirën e shëndetit të juaj. Pra, pri këtu, unë ju përshëndet dhe ju le takim të sërishëm të hënë në ardhshme. Diri atëherë, mirëmbëjtje.